ndajmë një bisedë për atë se çfarë kemi mësuar deri më tani sipas raportimit edhe të tomorit me Dorajetin Merin, politolog i cili na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen, faleminderit shumë për kohën. Mirësejtë, faleminderit për mundësinë. Kemi më në fund pas një heshtje të gjatë nga dita djeshme, por edhe sot një reagim të Bashkimit Evropian përmes Këshillit Ministrave, i cili është përfundimtar për të ndryshuar kornizën negociuese për antarësimin me Serbinë. Pa normalizuar marrëdhëniet me Kosovën, nuk ka integrim, apo nëse doni integrim Bashkimin Evropian, normalizoni fillimisht marrëdhënie me fqinjin Kosovë. Dhe këtu hynë në lojë marrëveshja mars 2023 dhe aneksi i Ohrit më pas, apo jo? Po, por pyetja themelore që shtrohet këtu është se çfarë do të thotë normalizimi. Në kushtet tona normalizimi atë thotë njohje apo do të thotë një ekzistencë paralele në të cilën Serbia dhe Kosova nuk kanë nevojë që të njohin respektivisht njëra tjetrën. Dhe prandaj kushti vetëm zoti Meri është Serbia zbaton plotësisht obligimet që dalin nga marrëveshja në rrugën drejt normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë sipas aneksit të zbatimit 18 mars 2023. Po kjo nuk nënkupton njohje formale. Dhe automatikisht kjo është dilema themelore që kemi pasur vazhdimisht. Por Bashkimi Evropian pretendon se i ka parafruar polet dhe se mundësia për të prodhuar një zgjidhje është përmes një njohje implicite ose sa ta themi heshtur azi përmes shkëmbimit të ambasadorëve. Nëse kjo do të konsiderohet njohje, atë gjithçka është në rregull, por unë konsideroj që Bashkimi Evropian nuk guxon që këtë rrugë që kanë ndjekur deri tash ta vazhdojë edhe me këtë forma. Përpaqë jeni eksplicit me Serbinë nuk mund të vazhdosh më tej. Pra kjo është e qartë. Unë kuptoj që Bashkimi Evropian kalkulon me llogaritë vetë, dhe është interesuar që ta ofrojë sa më shumë që të mundur Beogradin, por në qasë që e vazhdimisht ka pasur ndaj Bashkimit Evropian dhe mënyra se si sillet në raport me Kosovën dhe veçanërisht me Veriun, e saj tregon që Serbia në fakt është faktori kryesor destabilizues i rajonit dhe natyrisht faktori më jo evropian në hapësirën tonë. Zoti Meri, ty pyes, me qënë se është konfirmuar edhe se edhe për Kosovën do të bëhet formal një detyrim, do të ngrihet një grup special për normalizim. Kjo do thotë që kusht nuk ka vetëm për Serbinë, ka kusht edhe për Kosovën? Po tashmë ne jemi në këtë kushte, pra çështja ka të bëjë jo vetëm me asociacionin, por edhe me se si Kosova sillet, sidomos me veriun e Kosovës, dhe supozimet janë që kjo ajo që ka ndodhur deri tash, sidomos me sanksionet, do të vazhdojë edhe në të ardhmen e parashikueshme, dhe kjo është një e keqe e madhe në të cilën më gjatë mund të hym, sepse Bashkimi Evropian fatkeqësisht nuk mjaftohet me shembullin që sapo edhe Serbia përmes pengimit të serbëve për të marrë mandatet e kryetarëve aktual në veriun e Kosovës, dhe prandaj un përveç se do të thoja themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe nuk mund të shoh dhe nuk do duhet të kishte ndonjë kusht tjetër që do të mund të vijë Kosovës në këtë proces të integrimit. E shfrytëzoi Kosova këtë moment zoti Meri, pra lista serbe bëri të qartë që jo nuk do marr pjesë në zgjedhje. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Qeveria e Prishtinës vazhduan të organizojnë dhe të mbajnë këto zgjedhje për shkakin e katër kryetarëve. Pra në thelb, meqense ishte vendosur si një nga kushtet e Bashkimit Evropian, fakti që i çoi deri në fund mund të konsiderohet një fitore për Kosovën? Unë konsideroj që fitore për Kosovën mund të konsiderohet mbetja e kryetarëve atje, dhe se Serbia dëshiron që përmes mbetjes së kryetarëve të paraqesë veriun e Kosovës si çështje të pa përfundueshme dhe lehtësisht të gatshme për tranzira. Pra, çfarë Kosova ka fituar është se ka pasur të drejtë nga dita e parë dhe pavarësisht presionit ndërkombëtar që është ushtruar asaj, dhe pavarësisht presionit të brendshëm që kanë dhënë partitë politike, unë konsideroj që pas ka qenë leximi i drejtë një vit më parë kur është janë bërë zgjedhjet atje dhe kur kryetarët janë vendosur në zyrat e tyre dhe nuk janë larguar nga ato, paçka se kemi marrë sanksione. Por fakti se tashmë serbët nuk e dëshirojnë largimin, në kuptim që asnjëherë se kanë dëshiruar largimin e tyre. Pra, as para një viti, as tash dhe as pas një viti kur do të mund të mbahen zgjedhjet të rregullta, sepse me gjas do të jemi përsëri bashkë, por pas një viti kur do të mbahen zgjedhjet për kushtetin lokal, me gjas serbët në këtë kondita, në këtë logjikë politike që do të funksionuar, nuk do të marrin pjesë fare në zgjedhjet në veriun e Kosovës, sepse unë shoh që ka një përpjekje për të paraqitur veriun e Kosovës si një status të veçantë, si një situatë të veçantë, e cila mund të
kthehet vetëm një status të veçantë politik. Dhe kjo është, si thotë, sa themi, situata më e keqe mundshme në të cilën mund të shkojmë, por pretendimet e Serbisë do të jenë të kësaj natyre. Shikoni, ne nuk kemi problem me kryetarët e komunave në jug. Serbët marrin pjesë në procesin politik në jug. Ka shumë komuna në jug që janë me shumicë serbe, dhe asnjëra prej tyre nuk është pjesë e kësaj këtij makinacioni. Pra, edhe vetë fakti që gjithë kjo lojë zhvillohet vetëm një pjesë të territorit, në të cilën serbët janë shumicë, pra vetëm në katër komuna, është tregues që Serbia me gjatë dëshiron të ndërtojë një lojë paralele që përveç asociacionit ta paraqesë në veçantë nivelin e Kosovës si stadin në të cilën e tarmën do të mund të ushtrojë, si ta themi, objektiva të reja strategjike, ndoshta për një status të veçantë ose për një autonomi më substanciale se sa pjesa e asociacionit. Dhe për këtë mund do të jemi këtu për ta verifikuar këtë që po themi tash. Zoti Meri, Serbia përballet tani vetëm me kushtin për integrimin. A duket pak e përmbajtur BE Brukseli zyrtar sot në këtë vendim për të, a mos ndoshta presioni duhet të ishte më i shtuar, a mos ndoshta presioni duhet kishte qenë më i shtuar edhe para 21 prillit, para se të mbaheshin zgjedhjet, a mos ndoshta edhe Serbia do duhet të përballet me masa apo sanksione të cilat ndaj Kosovës ende rëndojnë, edhe pse ka një siguri që sot pak do të dërgohet një letër përmes qeverisë Prishtinës për të hequr masat, siç Kurti e kërkoi më herët, siç Osmani e kërkoi më herët. Por fakti është që pavarësisht çdo avancimi që bën Kosova dhe pavarësisht këmbgulljes së Vučićit apo edhe të listës serbe, siç e ka pranuar që po, ne kemi influencuar tek qytetarët në veri, ndaj Kosovës vazhdojnë që ndrojnë fuqi masat ndërsa Serbia vazhdon e qetë. Këtu palët do të prezentojnë, të tri palët do të shërojnë të prezentojnë si pjesë të sukseseve të tyre. E para, Serbia do shërojnë të tregoj që ka akoma ndikim të jarë zakëshëm në verirën e vendit në Visantinë, në Serbët atë jeshëm. Pavarësisht në ndikimet të madhë politikë që ka ushtruar institucionet e Kosovës dhe pavarësisht shkollës e prezencës si dhe mës të policisë Kosovës dhe të institucionet atje. Kjo është tregu si po shfa Serbia dhe shërën të paraqes për i verirën e verit. Për Kosovën është tregim tjetër, ne kemi institucionet atje që janë funksionale, pa qka se jo me një listimitet lartë politik, duke ditër numërën e të dalës dhe në zjedin. Ndërkaz, Bashkimi Evropian do të mjaftohet me vendosin e disa masave të reja në procesin integrues. Por kjo është, së të themi, një zgjidhje që më së pak më të prodhoj, së të themi, zgjidhje. Dhe për aq kohë sa ne kemi zgjedhur të veprojmë kësisoj që se cilat të proces arritje të objektivave atje, unë konsideroj që vetëm se do të largohemi nga mundësia për të prodhuar stabilitet. Dhe Bashkimi Evropian me këtë qasje çfarë ka zgjedhur, fillimisht i trajtoi palët si të pabarabarta, të paraqes verin në Kosovës në këtë mundësi si letë të qashme për Serbinë dhe letësisht të trazushme dhe rrëdhëmisht vendin e të cilin Serbia mund të implikohet përmes ndikimit të rësë dhe në këtë mënyrë pengimi gjitha procesin e vejtë dërguse. Të regon se Bashkimi Evropian përveç se është sillur gabimisht, ajo fatkesisht edhe ka hub objektiva të reale në stabilizimin e gjithë rajonit dhe jo vetëm të Kosovës. Dhe prandaj, unë konsideroj që me këtë qasje çfarë Bashkimi Evropian ka ndjekur deri tash, nuk është se do të mund të kemi, së të themi, fillimisht arritje të marrëveshjeve në mes të Kosovës së Serbisë, marrëveshje që mund të implementohen, por edhe pasi stabilitet në këtë rajon, për çka është gjithçka kundër interesit të Bashkimit Evropian. E qartë, është një goditje e dytë kjo për qeverinë e Beogradit, paktën pas votës për antarësim të Kosovës në Këshillin e Evropës, megjithatë mbetet për të parë tek votimi i majit edhe diçka të fundit, sepse nëse flasim për goditje, presim të shohim me shumë interes edhe përballjen Vjosa Osmani Aleksandar Vučić sot në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. E prisim me kuriozitet, zoti Meri, edhe pse gjuhën e Vučićit e dim tani se tregohet i pakursyer qoftë kur është në Bruksel apo edhe në New York apo në Washington. Megjithatë, do të kursehet zonja Osmani sot për Balti? Nuk ka që fort për të kursyer, e vërteta e Serbisë është Kosova, dhe se përveç tregimit të cilën Serbia një dhe ka qenë aktorja kryesore e ti, nuk kemi çfarë të themi tjetër. Serbia është përgjese për vrasjen e mbi 12.000 vetave në Kosovë. Serbia është përgjese për dhunimin e mbi 20.000 grave në Kosovë. Serbia është përgjese për shkatrimin e gjithë ekonomisë së Kosovës. Serbia është përgjese edhe pra për pastrim etnik dhe gjenocid në Kosovë. Dhe të vërtetë më të madhe sa kash nuk mund të ketë, dhe për aq kohë sa Serbia e ka qasje në njëjtë, Këshilli i Sigurimit dhe çdo forum tjetër ndërkombëtar do të jetë në shërbim për të zgjuar këtë vërtet të pakontestueshme. Keqja është që 25 vite pas kësaj ngjarje, akoma ne duhet të përballemi me kërkesën për të njohur si çështje në botë, dhe natyrisht që vështirësi që vazhdon akoma të ketë
po të njëjtën detyrë atë që ka pasur në kohën e Miloševićit, atë që është rënë tash dhe ke qartë se kemi akoma distancim të shoqërisë serbe, të politikës serbe nga e kaluara kriminale e nomenklaturës së atyre. Dakor, Zotimeri, faleminderit shumë për kohën dhe për këtë analizë tuaj për situatën. Shohim çfarë do të presim edhe nga pasdite e sot. Mirë, tek kënaqësi, ju përshëndes. Faleminderit.